Babai i Selinës kërkon largimin e saj nga gara, shfaqet personalisht në Top Channel. Situata me Selinës dhe familjes së saj jashtë shtëpisë së Big Brother VIP Albania raportohet se ka arritur në një pikë kritike. Sipas gazetarit Elton Tozaj, durimi i familjes ka sosur dhe babai i banores ka ndërmarrë hapa konkret për ta nxjerrë vajzën nga loja. Tozaj bëri të ditur se babai i Selinës është paraqitur personalisht në ambientet e Top Channel, ku ka kërkuar ndërhyrje të menjëhershme nga produksioni dhe largimin e saj nga gara. Babai i Selinës është shfaqur në dyert e produksionit dhe ka kërkuar largimin e menjëhershëm, deklaroi Tozaj në mësana. Arsyeja kryesore e këtij vendimi drastik lidhet me afrimitetin e vazhdueshëm të Selinës me Mirin. Pavarësisht paralajmërimeve të mëparshme dhe një letre që i ati i kishte dërguar, ku i kërkon të qartë të distancohej, raporti mes tyre ka vijuar të thellohet. Kjo situatë është konsideruar e papranueshme nga familja, sidomos për faktin se Miri është i martuar, duke e shtyrë babain e Selinës drejt një kërkese ekstreme, daljen e menjëhershme nga Big Brother VIP Albania. A do të reagojë produksioni? A rrezikon Selina të largohet nga gara për shkak të familjes? Drama sapo ka filluar.